Familje, këta e din vërtetën. Një familje, ke me konton jetën. Me këta shokun e kur që ula vetën. As njëherë, jo be as njëherë. I kom shumë shok, po as jo fake. Jo mi vërtet, dhe në kiamet. Se unë këtë jetë, gjithë jem përpjek me bo qa du, jo qa du në tjerë. I kom arrit ketë, falemderit Zot, që më dhe frymëm dhe jetë deri sot. Po në gabime, i lava me lot. Unë jo mi njët, edhe në tjetërën botë. Se kom dash me bo kënare vetëm nanën, unë nuk jom shit për pare. Krejta bon, kjo po shihet ta zhiqare. Sa në ndrohen, i bleva kejta, mos mujta me ble konqe. E kam marrë gju, me gjato që nuk ja vlejti. Ma ngullën thikën edhe këshyrën veç për veti. Godita vetën edhe i thash: "Ky nuk jeti." Kur e pash që u lovan mes një deti. Se në këtë jetë unë nuk erdha kot. Kom arriti, kom bo kejt me lot. E kejt këta që mi shef për sot, me këta shoku në zemrën e kom plot. Një familje, këta e din vërtetën. Një familje, ke me konton jetën. Me këta shoku në kurse ula vetën. As njëherë, jo be as njëherë. Një familje, këta e din vërtetën. Një familje, ke me konton jetën. Me këta shoku në kurse ula vetën. As njëherë, jo be as njëherë. Ta kom thonë dy tri herë, 1 milion janë vërtet. Do në qelia do jashtë, do ishem gazet. Kom shumë me thonë me këtë jetë pasha kejt. E kisha gju dete 1 milion vjet. Jeta në kalov, kem kalu çdo sprov. Kur nuk e na fol edhe kur patëm faje. Na ta osi shkoll, mos më nip çdo koll. Kom një protokoll, që ata jena në maje. Me këta shok as njëherë s'kem unal. S'ta kanë fal, që ata s'kena me i fal. Aty ku s'bon ti mos prek mun mu kall. Jeta jon kjo, shoki nuk o prallë. Se sa herë në rrug, m'ka hup vedia. Ku janë ata që këshën me ëndrat mia? Sot unë jom në.